Këshilli i qarku të Beratit ka marrë një vendim mjaft original, duke i bërë mbledhjet e këtij këshilli në ambiente të hapura, kryesisht në pika turistike të qarkut. Kjo praktik ka synim promovimin jo vetëm të pikave turistike, por edhe si një mënyrë për thithjen e sa më shumë vizitorëve në këtë periudhë mjaft të vështirë, për shkak të pandemisë botërore të COVID-19. Mbledhja e parë në natyrë u mbajt në kalane Beratit. Ajo që shpesh krizat na shtyn, është të kërkuar zgjidhje më efikase dhe më të shpejta. Dhe kështu krizat kthehen në mundësi, paktën për njerëzit. Vendosëm që zhvillojmë disa mbledhje të këshillit të qarkut në disa zona turistike të qarkut Beratit. Do të duheshi shumë mbledhje pa fund për t'i bërë mbledhjet në këto zona turistike dhe nuk do mbaronin dot së prezantuari. Por, ne nisim sot me kalane Beratit dhe duke përzjedhur disa objekte të rallës për të zhvilluar mbledhjet. Dhe një nga pikat kryesore të kësa mbledhe ka qenë pikërisht prezantimi i projektit të mbështetur nga Bashkimi Europian, SUS Turizmo, për turizmin e qëndrueshëm, partner në të cilin është edhe qarku i Beratit.